Në çdo vend ku ka shqiptar, përmendej tërmeti. Përmendeshin pasojat. Përmendeshin viktimat. Përmendej gjendja e mjerueshme ku Shqipëria ndodhej. Zemra po coptohej dhe shpirti po lëngonte për Shqipërinë. Situata ishte vërtet dramatike. Nga rënoja dilnin njerëz të pajetë. Dilnin njerëz që mbillnin dhimbje tek të gjallët. Dilnin njerëz që i lanë fëmijët jetim. Dilnin njerëz që thavën lotët e nënave. Në rënoja mbeti edhe gjithçka që kishin. Mbetën banesat, mbeti pasuria, mbeti një mund i tërë. Situata ishte emergjente. Kishte nevojë për reagim anë mban botës, dhe shqiptarët ja dolën. Elvisi mbajti emision e maraton, duke filluar në Kosovë Show dhe duke përfunduar atë në Shqipëri. Shqiptarët fisnik dhe bujaru mobilizuan, u bën bashk për një qëllim, të ndërtojmë banesat e rënuara. Në studiot e emisioni telefonatat nuk pushonin. Ato ishin prekse dhe shpresëdhënëse. Do ashtë mu bashkan gjitë edhe unë pak nuk kam shumë mbjetë turpë me thonë edhe shumë nësa. Jo, është respekt që na keni mangë të orë dhe është knaqësi që se cilë informën e vetë me kontribu. Se jam edhe vetë e verbët. Paqë, fatë dhe shumë. Faleminderit, po me plot dëshirë bile pak një 100 euro. Faleminderit shumë. Ti motër shikoge me sytë e zemrës pa fund. Gjemi një mesaj që duhet lezu, në ka orë në privat, një mëma quëm për dhe Gresa Gjinin nga Sovareka dhe jetojnë e Gjermani, se po ishtë prej ngushtime për njerëzit e humbur, zotin ndihmo, sepse di qka është të humbë basë është dika të rëndësishëm. Unë e kisha vllam student të mjekësisë dhe vitin e fundit në Prishtinë dhe në provim, ka ndru jetë, paprit mas në moshën 23 vjeçare në vitin e kaluar dhe bursën e fundit me në shumë prej 500 euro i kam bet pa shfrytzu dhe është momenti i duhur që ato të hollat t'i dërgoj për këtë rast që ka ndodhur në Shqipëri. Domethënë është bursa e fundit e një studenti që ka vdekur në provim. Nasser Demiri nga Vitia. Me familjarët e tij kanë mbledh për me shëruar një vajzë të vetën e cila ka vdekur, shpresa Demiri, gjitha mjetet e grumbulluan në 20.000 euro. Do t'jetë për fondacionin Firdos. Nasser Demiri nga Vetia, emër të ndjerës shpresa Demiri. Si e kishte? Pa tekst. Faleminderit Nasser, faleminderit shpresa. Mirë mbrëma, vlla. Mirë mbrëma. Në timin edhe të familjes edhe të firmes e kem, do donim të jafim një donacion prej 200.000 funta. Oh. Vllai dashur, ne të falenderojmë pa mas që ti për njerëzit në nevoj dhe kje shumë kaq madhe. Amaneti jo në zhdo qindar, zhdo lek që ti posjell dhe gjithë shqiptarët shkojnë mës mirë i ka ato që kanë nevojë dhe mos ketë rrugës asë një loj abuzimi dhe shpërndarje jo në vendin e duhur. Mi mbroma, inderuar... Selamu alekum. Aleikum selam, zoti qofë me ty vla. Kemi për një nisëm që sa do parë të kontribojmë. Faleminderit shumë. E motrat, ku do që janë, atë aty, për ku do që janë. Faleminderit vla. Si pas, ne nuk e mendoshim që do vendekme shumë. Kaq, e mendosh në 20.000 euro, 30.000 euro, dhe zritan dash në Vienna, Austrisë, Linza, në përvëndet e tjera,
shoqërojmë një rezultat që ka vetë deri në 350.000. Mendimin e Zotit të ndërtohen fiks 4 pallate në Shqipëri. La se ishin duar trokitjet, po? Edhe njerë të lutem? Dhe me thënë kjo e te i kalon shumë në 1.500.000 euro të qka. Këto ishin telefonatat që përloton dhe gëzuan shqiptarët. Vetëm në 5 ditë, u mblodhën 5.174.224 euro. Këta janë shqiptarët. Faleminderit. Jemi një. Faleminderit për besimin. Mundi dhe kontributi juaj do shkojë për banesat e rënuara. Çdo kontribut do jetë transparent. Nisma e madhe vazhdon. Të bëhemi bashkë. Të mposhtim dhimbjen dhe të sjellim shpresën. Aty ku shpresa mbeti në rënoja. Të sjellim buzëqeshje aty ku ngriu buzëqeshja. Bashkohu me nismën e madhe.